E Studimeve të Europiane në Universitetin e Tiranës dhe gjithashtu një nga analistët politikë dhe një nga njohësit më të mirë të gjeopolitikës dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ermir, kënaqësi të të kem në studio. Faleminderit, Marsit, kënaqësi ime. Dua ta fillojmë direkt këtë emision, Ermir, me marrëveshjen e paqes së Trumpit midis Rusisë dhe Ukrainës. Një pyetje shumë e thjeshtë. Kush fiton dhe kush humbet? Ne kemi diskutuar, madje ka ndodhur që të jemi bashkë në këto diskutime edhe në emisione të tjera. Unë kam thënë që në fillim të herës që Ukraina ka humbur luftën. Fakti që zgjati kaq shumë dhe ne ndodhemi në këtë situatë sot, duket që jo vetëm që ka humbur luftën, por ka humbur shumë më tepër se sa luftën. Në qoftë se do rrim të analizojmë arsyet pse jemi në këtë pikë, janë të panumërta, një pjesë e tyre janë ezauruar, megjithatë fakti që jemi në prag të një marrëveshje, unë mendoj që kjo është fitorja numër 1 e Ukrainës. Sepse nëse lufta dhe konflikti do vazhdonte më gjatë, Ukraina do kapitullonte. Rrezikonte të humbte shumë më tepër se kaq. Kush ka humbur dhe kush ka fituar. Shiko, pasojat e luftës në Ukrainë nuk lidhen vetëm me Ukrainën. Ndoshta ne do ndalemi çfarë ka fituar dhe çfarë ka humbur Ukraina deri tani pas kësaj marrëveshje, po pasojat janë shumë më tepër se Ukraina. E para një herë që agresioni rus për herë të parë pas luftës dytë botërore hapi një precedent shumë negativ që ndryshimi i territoreve dhe etja për pushtet dhe etja për ndryshimin e këtyre territoreve dhe për shtimin e territoreve, që është një fenomen shumë i vjetër. Ndërkohë që duket sikur sot e drejta ndërkombëtare publike e rregullon, po nuk kish ndodhur në këtë formë që nga lufta e dytë botërore. E drejtë. Kështu që pasojat janë të jashtëzakonshme. Imagjinoni Kinën me Tajvanin për shembull, që të praktikojë një konflikt tjetër që mund të jetë precedent i ngjashëm ose Qipro turke për shembull. Po, që ka kaq kohë që ka shpall sovranitetin, por një vetëm Turqia. E kështu me radhë. Domethënë, e para një herë që është fenomeni i parë i pastër i një agresioni i cili thyen ligjin ndërkombëtar. Kombet e Bashkuara u treguan të paafta për ta zgjidhur. Unioni Euroatlantik për hir të vërtetës gjithashtu dështoi. Pse mendon që nuk patën mundësi të reagonin ose më saktë ishin imponuese, Ermir? Sepse rënia e fuqisë europiane, rënia ekonomike, mungesa e bashkëpunimit midis vendeve anëtare të NATO-s, apo ka qenë dhe një problem i kryesisë që në atë kohë ka qenë presidenti Biden i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Të gjitha kanë pjesën e vet, Marsit, por për te analizave emocionale, faktet treguan që konflikti, agresioni rus në Ukrainë do ishte në të tilla nivele, sepse më përpara ne kishim problemin e Krimes dhe bota reagoi dobët. Diplomacia imponuese nuk funksionoi. Kishim problemin e Gjeorgjisë, apo jo, pak më herët, 2008, mos gaboj. Dhe bota, po kur themi bota, flasim për perëndimin sepse ne ajo na intereson. Domethënë, rreziku është përsëritja e gabimeve të shkuarës. Dhe Putini me mentalitetin e tij për ta rikthyer Rusinë si një fuqi të madhe globale dhe ndjesia e tij që humbja e ose rënia e shkatërrimi i ish Bashkimit Sovjetik është një humbje e madhe për Rusinë dhe Rusia nuk mund të ketë një të ardhme si një fuqi nëse nuk rikthen ndikimet e saj politike dhe jo vetëm në ato territore rreth. Putini e ka bërë të vuaj gjithmonë kjo tezë. Madje ka shprehur, më fal për ndërhyrjen, Ermir, që dita më e keqe e jetës time, ka thënë, ka qenë kur kam dëgjuar në media që Bashkimi Sovjetik ra për shkak të perestrojkës dhe Gorbaçovit, pra idesë së reformave dhe Patjetër. Do me thënë që Putini që po ta shikosh trajektoren politike të Putinit dhe sjelljen e tij politike që nga momenti që u afrua tek zyra e presidentit Jelcin dhe më pas kur u bë president, ai është shumë i qartë. Që kur filloi sulmet në Çeçeni, ai është shumë i qartë në projektin e tij. Dhe në këtë kuptim, duhet ndajmë qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Unioni Evropian. Unioni Evropian vazhdoi të mbetet histori ose qëndrimet e saj politike vazhdojnë të mbeten në të njëjtën konjunkturë, siç thonte dikur një nga personalitetet më të shquara të politikës jashtme amerikane, i cili u nda nga jeta në moshën 100 vjeçare vitin e kaluar, thonte Europa është histori kulete. Gjithmonë niset nga interesi ekonomik. Ndërkohë që Europa, si thua, e vuan presionin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e trajtojnë si një fuqi globale, po si një fuqi rajonale, ka shumë gjëra për të ndrequr brenda vetes vet, sepse përgjithsisht Unioni Evropian, kur flasim Europa, Unioni Evropian, kufizohet vetëm qëndrime politike. Aftësitë e saj ushtarake që fillim viteve 2000 nuk kanë lëvizur fare, megjithëse janë marrë disa vendime që të krijojë një identitet saj mbrojtës. Unioni Evropian nuk ka arritur ta krijojë. Dhe sot jemi në këtë pikë kur në Shtëpinë e Bardhë vjen një president i cili do t'i zgjidhë problemet si një biznesmen. Të ridimensionon gjeopolitikën e jashtme. Patjetër, dhe ai e shikon politikën, marrëdhëniet ndërkombëtare në interes të vendit të tij, shtetit të tij. Make America Great Again thotë që jam unë pastaj të gjithë tjerët. Po. Kjo është diferencë e madhe, domethënë, dhe për herë të parë ne kemi këtë lloj çarje. Ë përgjithsisht analistët po i shmangen ë këtij leksiku. Në drejtë. Nuk e thon dot çarje, ose nga ana tjetër, sidomos në Europën tonë, për shkak të pjesëmarrjes tonë ose prezencës tonë në Union, gjithmonë mbajmë krahun e Unionit. Unioni duhet të jemi të qartë për gjë. Euroatlanticizmi nuk jeton dot pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është feneri. Ë ideja që ë ekstremistët e Unionit Evropian, por dhe idealistët në një farë mënyrë, duke filluar që nga franceze, që nga Franca e De Gaullit e këtej, flasin gjithmonë ose trajtojnë hera herë Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një polic në Europë, i cili dikton politikat, pyetja e thjeshtë që mund të bëhet, dhe është një pyetje e logjikshme, racionale, pse keni nevojë për këtë polic? Është dobësia juaj për të krijuar një politikë të jashtme të qëndrueshme, për të qenë aktor global, jo vetëm në kontekstin ekonomik, e cila patjetër që është Unioni është një po? absolutisht një forcë e madhe ekonomike, por ka nevojë edhe për ndërhyrje. Ideja e, e thashë edhe në fillim të herës, ideja e diplomacisë butë, që pas rënies murit të Berlinit në 90 deri tani nuk ka funksionuar, të paktën ato nivelet e e pritshme, për një arsye shumë të thjeshtë, Marsit. Nuk ka një marrëveshje ndërmjet fuqive të mëdha për marrëdhëniet ndërkombëtare, për gjeopolitikën botërore. Kur them fuqitë e mëdha, tre kryesisht. Shtetet e Bashkuara, Rusia dhe Kina. Ndërkohë që mungesa e kësaj marrëveshje na ka sjellë në një moment tani po? që nuk bëhet fjalë thjesht për tre fuqi të mëdha globale, po po dalin fuqi rajonale të cilat gjithashtu do jenë pjesë e kësaj tryeze. E kësaj tryeze. Të mos harrojmë që gjithnjë më tepër ne po flasim që para viteve 90 ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës folën hapur për rendin e ri botëror dhe ne akoma nuk kemi një projeksion të qartë se çfarë flitet, çfarë do jetë ky rend i ri botëror. Dhe në këtë situatë, në këtë vakum, fuqitë e mëdha përpiqen të marrin sa më shumë ndikime, territore, gjeoekonomi, po themi, që kur të vi momenti për të ulur në tryezën e mëdha, secila të ketë sa më shumë bonses. Një në një në pyetje. E drejtë. E kuptoj. Nëse më lejon. Po, kush, po, po, sepse pyetja ishte edhe të kërkoj ndjesë u zgjerua. Po. Po këto janë analiza që nuk mund të qëndrosh domethënë, nuk i shikon dot vetëm në një kënd. Jam dakord, sepse janë me dimensione të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me thelbin. Po, po agresioni rus në Ukrainë është një proksi botëror, nuk është një proksi rajonal. Dhe kjo është e vërteta, domethënë është prova e parë që u përplasën fuqitë e mëdha. Tani, të merremi pak me Zelenskin. Sepse në krye të kritikave, ashtu sikur si ishte në krye në listave të herojve të kësaj lufte, në thonjëza, nëse do ta thonim, ishte Zelenski, i cili dilte me veshjen ushtarake, i cili dilte si njeri që po e vuante i përgjumur që mendonte për popullin e vet. Faktikisht, domethënë. Ai shiko është pasqyruar si një martir në atë kohë nga media, në fillimin e luftës. Dhe u kthye deri në një mit, ë? Ishte një njeri i cili mendon për popullin e vet. Për mendimin tim ishte një mit i fryrë, jo sepse veproi gabim për hir të vërtetës, sepse u ndodh para një agresioni, por për mendimin tim, nuk diti të bënte negociata politike. Ndoshta do thuash që tani është lehtë mirë të flasësh, po unë e kam thënë që në fillim të herës, ai duhet të kishte shmangur një përplasje direkte me Rusinë. Nuk ishte ndonjë problem i madh, sepse pika ku kap fort Rusia për agresionin, pavarësisht se kishte aneksuar Krimen më herët, po ishte anëtarësimi i Ukrainës në NATO. Shtyje mik, fito kohë. Njëjtën gjë ka bërë Bashkimi Sovjetik kur ra cari. Të njëjtën gjë ka bërë Gjermania Lindore. Gjermania kur pranoi precedenti historik. Kur pranoi gjysmën e saj të menaxhohej nga rusët, fito po. kohë një herë. Dhe pastaj sepse nuk fryn erat nga ty. Ndoshta këtu ka patur një rol negativ edhe pjesa entuziaste e vendimmarrjes europiane e cila e shtynte pafundësisht pa një nga shtysit dhe mbështetësit më të mëdhenj politikisht Zelenskit ka qenë Unioni për hir të vërtetës, ëh. Po. Edhe Shtetet e Bashkuara, po Unioni. Edhe tani që po flasim për një marrëveshje, ë Gjermania, Franca kanë dalë hapur po kundër marrëveshjes, po sigurisht që tonet nuk janë aq të egra. Tonat janë, si të thuash, sa për t'u shfajësuar, sepse të gjithë e kuptojnë që ky konflikt nuk mund të zgjasë më shumë, dhe sa më shumë zgjasi, ajo që humbet përveç Ukrainës sigurisht është Unioni Europian, kriza e madhe ekonomike, sidomos energjetike, Ngriti çmimet dhe ne i dimë efektet e saj në Union. Po. Tashmë ka filluar të flitet, ka zëra në Unionin Europian, të cilët po flasin për një rikthim të marrëdhënieve ekonomike me me Rusinë. Kështu që pasojat e para ishin të Zelenskit. Zelenski me arritjen e një marrëveshje, po themi, të gjatë, patjetër që rrezikon pushtetin e tij politik. Sot që po flasim, sondazhet tregojnë që 50% e ukrainasve mbështesin jo vetëm një marrëveshje me Rusinë, por edhe dhënien, lëshimin, si të thuash, të një pjesë territori të, të Krimesë, posaçërisht në këmbim të një paqe. Klitschkov, mm -hmm. kryetari i bashkisë së Kievit, ka dalë kundër vazhdimësisë luftës dhe shprehu qartë para disa ditësh Është e dhimbshme, por ne duhet të tolerojmë, duhet të lëshojmë territor për të arritur një paqe të qëndrueshme. Me pak fjalë, kanë humbur kanë humbur shpresat e Ukrainës për të arritur një armëpushim ku të dali mhm. disi e balancuar. Dhe Zelenski është në fundin e tij politik, në momentin që nënshkruhet marrëveshja, mos harro që ka kaq kohë që mandati i tij si president ka mbaruar dhe për po, shkak po, të ligjit të luftës vazhdon në mënyrë inerte. Tani, çfarë parashikon? Merremi pak me armëpushimin po, nëse mund të di kushtet, atë do të pyes se në pyetje. Cilat janë kushtet e kësaj marrëveshje të paqes ose çfarë pritet të negociohet në këtë marrëveshje paqe? Tani, e vërteta është Marsit që ka një vështirësi në arritjen e marrëveshjes. Nëse ju kujtohet, nëse ju kujtohet presidenti Trump gjatë fushatës premtoi që brenda një jave do mbyllte konfliktin. Ai foli për gjitha konfliktet në botë, po, si për konfliktin në Palestinë, po, si për konfliktin në Rusi. Po konflikti konflikti i Ukrainës ishte një mbyllje me telefon, domethënë, ishte po. shumë i ekzagjeruar. Megjithatë ja ku jemi sot dhe edhe në takimet e djeshme që janë bërë ose kësaj jave, ëh mm -hmm. Shtëpia e Bardhë pretendon ose deklarohet, pohon që jemi pranë një armëpushimi, po nga ana tjetër, një marrëveshje, po nga ana tjetër mos harro që ka nxjerrë dhe dhëmbët në një farë mënyre. Po. Nëse nuk do pranohet, ne heqim dorë si ndërmjetës. Ndodhi dhe precedenti i parë, kur ishte i ftuar Zelenski në Shtëpinë e Bardhë që pamë tensionin po, midis JD Vance-it, po, Trumpit po, dhe ai ishte një shfaqje politike e tepruar për mendimin po, tim. Po pra sepse ndodhte ashtu. Situatës. Sepse krijoi imazhin që Po përkëdhele cedra e Rusisë. Po, po, po përkëdhele Rusia më shumë se ç'duhet, domethënë. Megjithatë, çfarë ka marrëveshja? E para, një armëpushim. Garantohet armëpushimi. E dyta, brenda marrëveshjes është edhe, mos harrojmë edhe marrëveshjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Ukrainën për trajtimin e mineraleve. Po. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar këto mineralet e veçanta, po. t'i menaxhojnë vetë, Zelenski del me tezën e dytë që do t'i përpunojmë bashkarisht, do t'i trajtojmë bashkarisht, jo vetëm për nuk do të ketë gjitha. Dhe kjo bëhet fjalë gjithmonë që këto minerale mendohet që janë ose mendohet, diskutohet që janë në pjesën lindore të Nubër të të Dniperit, domethënë nga pikërisht nga pjesa ku është konflikti tani. Po. Që do të thotë, nuk është një marrëveshje thjesht e SHBA-së me Ukrainën, po brenda është dhe miratimi i Rusisë, sepse andej janë trupat ruse. Pra le të themi që kemi të bëjmë me një marrëveshje ose me një kontratë ku në të cilën bëjnë pjesë tre palë. Po. Amerika, Rusia dhe Ukraina. Ndërkohë që Europa qëndron si palë e jashtme, por që ka ndikimin e vet dhe e trysnon këtë marrëveshje. Kjo është, kjo është edhe ajo që thashë që trysnimi i Europës ka rënë, nuk është në nivelet e egra. Po ama Macroni deklaron për krijimin e një ushtrie europiane. Nuk ka po të bëjë pak nuk ka të bëjë, po, nuk ka të bëjë thjesht me Ukrainën. Ne cekëm pak fillim të herës, ka po. që në fillim viteve 2000 ushtria europiane dhe bën mirë Europa që të krijojë identitetin e saj mbrojtës, por sipas studimeve, nëse fillon tani mm -hmm. Unioni të krijojë identitetin e, e tij mbrojtës, i duhet të paktën një dekadë. Pa i duhen 10 vite në mënyrë që po të jetë. Megjithatë është gjë e mirë për mendimin tim, sepse Unioni ka nevojë për identitetin e vet mbrojtës dhe kjo nuk do të thotë që Ky është largim nga aleanca ose prishje e marrëdhënieve me me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ë një pikë tjetër shumë e rëndësishme, e po? cila diskutohet marrëveshja, sepse marrëveshja akoma nuk ka marrë formën përfundimtare. E qartë. Bisedimet janë akoma në formë bisedash po. Bisedimet direkte ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë është është e nevojshme. Mm -hmm. Ajo që çoi deri në konfliktin e presidentit Trump me Zelenskin në po? Shtëpinë e Bardhë ishte pikërisht ky moment, sepse u duk që Shtetet e Bashkuara po e mbyllnin konfliktin në bisedime direkte me Rusinë pa prezencën e Ukrainës dhe pa prezencën e Unionit Evropian. Tash po. janë ulur tonet, sigurisht që është dhe është dhe metodologji diplomatike që ëh mm -hmm. si thua të lëshosh një sentencë të egër që palët pastaj të fillojnë t'i rikthehen përgjegjësisë tyre secila. E qartë. Pra si thua e ngren, e ngren, e ngren pazarin dhe stekën lart po. në mënyrë që të arrihet një marrëveshje më e ulët, pra e çon në ekstremitet. Sepse shkopi dhe karrota. që po? përdor BE-ja dhe administrata Biden nuk funksionoi. Po, kjo u pa qartë, për shkak të mënyrës se si rrodhën gjërat. Sanksionet që u vunë Rusisë nuk funksionuan. Erdhën urdhër-arrestet që dolën për Putinin, po ashtu nuk funksionuan nga gjykata. Rusia, Rusia pati rritjen ekonomike më të madhe në Europë vitin e kaluar, dy vitet e fundit ndërkohë që është në luftë. Kështu që sepse Rusia ka një karakteristikë Marsit. 70% e prodhimit rus varet nga burimet, jo nga industria, dhe jo nga zhvillimi, dhe jo nga ekonomia. Dhe Rusia 70% është shumë, domethënë. Dhe nuk i bëjnë të gjithë sanksionet.